Luli vendos pikat mbi vulë, Ylli Manjani reagon ashpër. Kreu I Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka reaguar pas prezantimit nga kreu I qeverisë Edi Rama të planit I qeverisë me tre pika pas shpalljes një ditë më parë të emergjencës për furnizimin me energji elektrike. Në një status në Twitter, Basha shkruan se Rama thjesht po fsheh vjedhjen e Ramës përmes OSHE, duke e justifikuar me krizë. Për këto reagime, ish-ministri I drejtësisë Ylli Manjani ka reaguar ashpër. Ai shkruan se nuk zgjodhëm dot asnjëherë një shërbëtor të interesit publik në krye. Ja dhe reagimi Manjanit. Bosi pushteti është unik në botë. Rritjen e çmimit të energjisë e quan mbrojtje për qytetarët dhe bizneset e vogla, tre pika. Luli, opozita I vendos pikat mbi vulë. Drëng, 7 pika. Pika tona bjerë të gjithëve që nuk zgjodhëm dot asnjëherë një shërbëtor të interesit publik në krye.